Rekord historik i vllaznisë të futboll për femra, 150 ndeshje, 150 fitore pa asnjë humbje. Medaljerën e kësaj skuadre Nikolin Deka, profesor, diçka fantastike, një rekord jo vetëm shqiptar, por edhe e jashtë vendit për i bëjë të jahonin këtij rezultati. Po të shudim që është diçka jashtëzakonshme, se janë 150 ndeshje pa humbje, por kjo vjen fal menaxhimit të jashtëzakonshëm presidentit Matia dhe fal punës nërvite dhe projekteve afaqjate që ka pas presidenti, fal punës në vitit të trajnerëve dhe punës tonë që jam unë bashkë me kolegën Parmeza, dhe këto rezultate kanë ardhur, po diskutim. Dhe me këtë punë dhe me këtë menaxhim të jashtëzakonshëm, ma marr mendja vllaznia do të kenë prapë rekorde në të ardhmen. Jesh bërë një hone madhe edhe jashtë Shqipërisë dhe kryesisht një portal shumë i njohur në Brazil i ka kushtuar një faqe speciale rekordit të vllaznisë. Vlerësim maksimal për skuadrën tuaj. Po, të sutim që është vlerësim maksimal dhe është një shtys edhe më madhe e jona që dhe vajzave, po të sutim dhe presidentit Matia që të punojmë sa më tepër, të ecim në këto hapa që jeta të jesë dhe pësat. Profesor, pas fitores në FIR, me avalonin 0-1, jeni 8 pikë në largë rivales më të afër, titulli është krejt pranë dhe si të ta menaxhoni vazhdimsinë e javëve të mbetura kur kanë mbetur edhe 7 javë kampionat. Atëherë, duke ditë që ekipet rivale, ekipet kryesore i kemi mundur brenda dhe jashtë, do të thonë jemi shkuar nga vendi 2-8 pikë, na kemi edhe 7 javë kampionat, po diskutim që jemi na shumë afër, pa vështirë se s'mund të them që kemi dalë kampion, se ona, do të thonë matematika nuk të lejon me të thonë këtë fjalë, por ne jemi shumë afër titullit 8 si vllazni. Dhe normalisht me kontingentin e lojtarëve që kena në ekip, po diskutim që jena drejt asoj rrugë. Dhe na do dina me menaxhu, do të aktivizojmë edhe vajzat të reja në momente të veçanta, siç janë duke aktivizuar, por jena drejt asoj rrugë të titullit 8. Në ndeshje rast duhet të djelen dhe kinostudios? Ditën e dile në orën 2:30, luhet në Rëshit Rusi me kinostudion, po diskutim që objektive në shvetën fitoria. Profesor, urim dhe njerë për rekordin historik, 150 ndeshje pa asnjë humje dhe suksese në ndeshje në radhës të djelin dhe kemi studios. Faleminderit shumë për josh, ju urej shumë suksese, ju medjave të shkodrës që në arreni shumë ofër futbolit tonë.